Kjo e diel për besimtarët ortodoks është vazhdimësi e festës e lartësimit të kryqit të nderuar, që u premtua më 14 shtator. Këtë të diel theksohet marrëdhënia personale që besimtari krijon me simbolin e kryqit. Kisha, bashkë me besimtarët përqendrohen në sakrificën dhe dashurinë që karakterizojnë simbolin e kryqit, duke i bërë pjesë të jetës së tyre. Pesha e kryqit, mundimi, sakrifica dhe durimi mbajtjes së tij duhet të bëhen përjetime personale dhe jetësore të besimtarit. Besimtari ndjek Krishtin duke ngritur kryqin, pra mban barrat dhe sfidat që jeta i ofron pa u ankuar, pa përbuzur apo pa u rryer të tjerët, por duke u lutur, duke duruar dhe mbi të gjitha duke ofruar dashuri dhe falje për të tjerët. Që të drejtojnë fjalët e Krishtit, që flasin për mundimin e vetes tonë. Pra, çfarë është Krishti për ne? Është shenja e mbështetjes, simbol shpëtimi i të mbështetur. Kush dëshiron të vinë pas meje, le të provojë veten, të marrë kryqin e vet, dhe të vendimë. Këtë bëri Jezu Krishti dhe këtë përpjekje njeriu e bën për të shpëtuar shpirtin e tij. Besimtari shpreh dhe pohon me forcë se Jezu Krishti është shpëtimtari i botës. Kështu, ai fiton një dëshmitar për mbretërinë e Perëndisë, birin e Perëndisë, Perëndin vet. Ky është mesazhi kësaj të diele pas lartësimit të kryqit të nderuar.